Po, situata e siguris nuk është shqetësuse, këto du me pas parasysh, po nuk është edhe jo e brisht, po ka brishtësi, edhe kjo me theks veçant për shkak të qinjit verior që kemi Serbis, pasi që interesi primari tyre është që Kosova me kanë sa ma e pasigurt dhe sa me stagnu sa ma shumë. Unë e di sigur që ata nuk kanë arritë në misionin e tyre, kanë dështu edhe dështimi mai malu pa të ditëve të fundit. Pak ju keni paralajmëru shumë heret, pra muaj më parë, pikrisht në televizionin Duga e Gjini, në misionin 5, pra për një ngjarje të mundshme që mund të ndodhë në veri. Po, paralajmërimi është bërë thjesht mbi bazën e përvojës dhe ekspertizës dhe duke bo krahasime, duke njoftë se çka janë gjendje me bota, kështu që është prit, paktën për mua ka qenë e pritur edhe institucionet e sigurisë nuk kanë qenë befasuara, sepse edhe ato e kanë, do të thotë profesionistët që janë me theks veçantë me një përvojë teksume në këtë fush, e kanë ditë pak a shumë se që do të ndodhë diçka e tillë. Mirë po, ja që ndodhi, ja që dolëm jashtëzakonisht ballhapur edhe krye lartë me atë që ka pam, me reagimin që e pam, nuk e përjashtoj që mund të ketë, edhe pse probabiliteti tash është shumë më i vogël për me pas diçka të tillë. Mirë po, ndonjë veprim sporadik nuk përjashtohet edhe sot. Pasi veprim mund të ketë provokime nga ana e Serbisë. Mund të ndonjë gjujtje ndaj pjesëtarëve të policisë, do të thotë sepse ata tash janë ndarë të lëndum edhe të zhgënjum prej kësaj situate dhe normalisht që do të mundohen që të paktën të na poshtrojnë. Që para publiku të tyre të kenë diçka që të thojnë që jo se abeshet që na mujmi ju bot diçka ma shumë nëse dojnë. Pra, për këtë arsye, policë tuan duhet me kanë ma vigilent, që besoj që janë, edhe kanë rritë vigilencën, shumë ma shumë, që mos të binë prej ndonjë, si që raste që kemi pas kidnapimeve të policisë, i kemi pas 2-3 raste nëse ju kujtohet, po tash nuk përjashtohet edhe gjujtja ndaj pjesëtarëve të policisë, me theks dhe që janë për shkak të zhgënjimit dhe poshtrimit që e kanë pësu me 24 shtator. Po në përgjithësi situatën e sigurisë nuk është që është fragile deri në një mos ose që mund dalë prej kontrollit, pasi që e kemi edhe shtimin e përveç zyrtarëve policore dhe të pjesëtarëve. Megjithatë në Serbi po bëhet një propagandë për një luftë mes Kosovës dhe Serbisë. Madje edhe Dodiki i Bosnjë-Hercegovinës tha përmendi për një Serbi të madhe, pra krimin e Serbisë të madhe. Po, Serbia është në një iluzion. Në përgjithësi, Serbia ka mbetë në një iluzion, i cili iluzion ushqehet thjesht prej fanatizmave dhe prej nacionalizmave të smut, nëse munda me thonë, pasi që ata nuk shohin kur gjo për te i Serbisë dhe Sërbëve në këtë pjesë. Po e kanë qartë një pjesë e madhe e ty, ne janë duke u vedisu, edhe tu e pa që nuk është mirë edhe për ta me jetu në këtë iluzion, pasi që nuk është letë edhe për ta ma me qenë satelit i Rusisë, sepse rrethonat geopolitike po ndryshojnë. Nuk e rasisht që e pa ta fotografinë e Ukrajinës atë, sepse ajo do të ndikoj në geopolitikën me cilën na do balavachohemi edhe në të ardhmen. Po shihet që si do qoftë, outcome-i, qëfare do qoftë i mundshëm, nuk do tjetë fatal, as për Ukrajinën, as për neve.